Përshëndetje, zonja dhe zotrin, takomi prap këtu në televizion 21, jeni me Klik Plus. Sonte du të flasim për Gostivarin, sepse kemi zgjedhur që të kemi mysafir, kryetarin në komunës, pas zgjedhjeve ku jemi takuar atje debateve zgjedhore, po tani me një shkas më shumë për parë se të lashet të cilat janë në teren në këtu komunë, se si po i shohim ne këtu nga Shkupi në përgjithësi nga Maqedonia, për kuptuar më shumë edhe ka apo nuk ka mos pajtime në lancën për shqiptarët, të çfarë natyre janë ato, apo kemi vetëm raste të izoluara, si që diskutuam edhe para se tim në emision këtu. Por do i diskutojmë këto në detaje, bashkë me Zotin Taravari, për Zotin Taravari, përndi shumë. Në brama. Po shihemi në Klik Plus, këtu pas terenit që jemi pa në debatin para zgjedhor, dhe të Albert Muslio, është prapë me neve, përndi shumë si Muslio. Albert Muslio. Dhe të mirë se erdhe, dhe kolegu joni dashur Alben, dhe atë kocerik, azetar, analiz, përndi shumë Alben. E që moj shumë. Zotin Taravari, që apë ndohë në Gostivar, pas jeni bërë juve kryetarë, është më mirë atje apo në qeveri, se cili prej nesh e bënë të pytja dhe ju bëmë pas ju pamë për herë të parë pasaj sa kohë. Është me letë të qenit kryetar, apo me letë të qenit minister, apo e kemi një vendim tani që jo e keni shumë atë letë për të nashpjegon dhe shta? Shumë me letë të shtjesh kryetar komune, definitivisht shumë më rënd të shtjesh minister në qeverin e Republikës Maqedonisë, po me plot vetë dje dhe me vetë dëshirë, unë vendosa si kandidati mund që mi atër që si në basë sondajëve që i kishim, që mund të fiton BDI-n, dhe prende ju kandidova, e keni parasysh që ishim 5 kandidatë shqiptarë, dhe ishte BTI shumë e rëndë në Gostivar, dhe normalisht së bashku me miqët, shokët, partijakët, qytetarët e Gostivarit, arritëm që ta fitojmë një, ne i themi tash të keqe, e cila i ndodhë Gostivarit, gati se 2 mandate me ish-kryetarin e komunës, tash kur më pysin çfarë ka ndodhë në Gostivarit, dhe më uçliru Gostivarit, qytetarët djenë shumë më të lirëshëm, s'pa ku ne ashtu e perceptojmë. Po në qofë se bisedoni edhe me banorët e Gostivarit, ma merë mendja se shumica e qytetarëve e ndajnë këtë bindje. Normalisht në fillim tentova dhe jam duke e formuar ekipin për rreth meje, pasi që mendoj si mjeki në periudhën e kaluar, nuk jam shumë kompetent për thënë se mund të krye ashtu si duhet detyrën e kryetarit, por me mungesat të cilët i plotësojnë antarët e ekipit të cilët i kam në komunë, mendoj se dhe të korim sukses dhe do të regojmë rezultate, po koha në vijim do të vërteton atë dhe do të regojmë. Po këthemi, do e marëm si qështjit partë klasin për partim bërë në prëmë për aljansë për shqiptarët, dhe juve një para kongresit. Po. Do në fjallë, t'i pamë dhe media, ka të pak naqën, një në rastet i zëllun, para emisionet masharuat shumë letë. Po nuk ishim në opinion e para kamera, tani ma të regoni si që apë ndodhë, që ishë na ishë pikon juve, ju kishim edhe djenë lajme, po? Unë mendoj se edhe këto lajme janë me tendencë, nuk ka, tash e dini në 24 dhjetor, ne kemi zhbë kuvendin qëndror, kuvendit qëndror i Aliansës për Shqiptarë, vendimin e fundit e soli që të formon këshillin për organizimin e kongresit. Dhe ekziston vetëm kryetari partis, të gjitha organet tjera partijak janë zhbë. Më thënë nisim me së pari me antarësime, pasëne me zgjedhje të nëndegbe, me zgjedhje të degbe, dhe në fund me zgjedhje të kuvendit qëndrore dhe kryesisë qëndrore dhe kryetarit të partis, që duhet të ndodhe në kongres. Zgjedhje të janë të hapura, antarësime mund të bën zdo kush, dhe as kush nuk mund të thire tash në deg, në ndeg, se largohet, se hikën. Normalisht njerës të paknaqur ka zdo kundi, zdo parti, ka pasur dhe do ketë për sëri, ne nuk mund të jemi të gjithë të mendojmë njësoj, por gara është e hapur në parti dhe zdo kush është pretendent, kush ka pretendime për të bo, për të zgjedhë në parti, nuk ka asnjë farë problemi. Më thonë i thiri të gjithë njerëzit e interesuar për të antarësu, të antarësohen, pas në i të bëhem pjesë e zgjedhjes, ose të zgjidhen prej kryetarit të nëndegës, kryetarit të degës, po pse jo edhe të kryetarit të partis. Gara është e hapur, shumë transparente, dhe unë mendoj se ka pakënaqësi të vogla të disa individve të cilët kanë qenë parti, po kanë dalë, po përsëri janë kthyer, po përsëri kanë dalë, edhe në qoftë se bëjmë lajme me çdo status që e shkruan një antar i Aliansës për Shqiptarët se ka pakënaqësi, mendoj se nuk mban ajo si informat, mendoj se ajo hiperbolizohet, them ashtu, dja garo është e hapur, kush donë, le turnoje, le të garoje, le të fitoje, mund të zgjidhet në qofë se ka numër të caktuar të antarve të cilët e përkrajin, nuk ka si farë problemi. Më thënë, nuk ka asë një problem se ne nuk e kemi lënë dikën të antarësohet në partijë. Antarësohet është hapur, po duat të them edhe
këtë anën tjetër, kemi shumë intelektual të mirëfillt, shumë profesor universitar, shumë njerëz të ri të cilët aderojnë në Aleancë për Shqiptarët, duhet edhe ato t'i bëni si lajmë. Jo vetëm se 2-3 vetë, 5 vetë janë të pakënaqur, po ka një numër të madh të njerëzve, deri tash kemi regjistruar për afërsisht 11.000 anëtar, që është numër për ta respektuar. Tashmë jemi partia e dytë shqiptare në Maqedoni, partia e parë opozitare, dhe gjithnjë më shumë njerëzit po presin dhe kanë shpresat e Aleancës për Shqiptarët dhe unë mendoj se nuk do t'i zhgënjej. Në opozitarizmin tuaj. Në rreth kësaj pyetje, Fatmir, Aleanca për Shqiptarët është, mund të them, tipike si shumica e partive tjera shqiptare dhe nuk pres që mund të ketë ndonjë para kongresit, ndonjë, si thush, ndonjë lëvizje ose përqarje, si që shprehet, për shkak se tërë struktura ose tërë partia është e koncentruar në dy figura, në zotin Taravari dhe zotin Zjadin Sela. Dhe tash nga ata që i njohim dhe që si thush që janë në këtë parti, nuk ka ndonjë figurë ose do kësha thanë edhe ndoshta dhe qëllimisht apo pa qëllimisht nuk është investu në ndonjë figurë tjetër që ndoshta mund të bënë ndonjë lëvizje. Po, në Aleancë, flasmi në njërë hipotetike, mund të ketë përqarje, po si që është përqarja në lëvizje në Besa, që është gogja përqarje fuqishme, nëse përqarë zoti Taravari dhe zoti Sela. Ndryshe, jashtë akëtyre dy figurave, mendoj që janë shumë minore edhe ato edhe ato daljet apo deklarata, tash mos harrojmë se kemi një, si thush, nga ona e mjeteve të informimit, një kaos për mes rrjeteve sociale, për mes portaleve të ndryshme dhe nevoja e gazetarëve që për të prodhun do shtave lajmë, edhe pa qenë, edhe figurat caktume shumë minore që ndo shtave i për të rëndësi, si kur mirë po nuk besoj që të kjo parti, si shumica e partive shqiptare nuk mund këtë. Po e përsëris edhe njerë, unë jam kryetari ati këshillit për zgjedhje, dhe Zotri Sela është personi vetëm që ekziston si kryetar partia, dhe në kongresin e arshëm. Kompakcija është par excellence, me ndoj nuk ka asë njerë. Ju të lashëm e Zotri Sela? Asë njerë. Asë që kemi pas, ne quditrisht, 3 vjetë funksionim, besoni, kemi pas polemizime ndërmjet nesh, mund se ka pas mos marveshjet vogla, po kur s'ka pas divergjensa ndër mjes njës, kemi tjenë shumë kompakt. Po edhe këshili i cili organizon kongresin, ku ka përfaqësues për të gjitha degve, gjithësit 30, është kompakte në kompaktësi fantastike. Përsëri po e përsëris, do kemi edhe në të ardhme ne largimet të personave të caktuar, të cilet mendojnë se nuk janë aty, po e mira e gjithë kësaj është se shumë më shumë ka ardhje, se sa që ka njërës që shkojnë ose largohen, ose nuk pajtojnë me politikat e partis, ose nuk e shofim vetën aty, po e them edhe njerë, dy erë janë të hapura, nuk mund të ketë njeri të cilit mund t'i themi se nuk mund të regjistrosh, bile me statutin e partis tonë nuk ka përjashtim për partije, vetëm në qofë se dikush e konsideron se nuk pajtojnë me politikat e partis, dhe mendon se periud të caktu me donë të abstenon, ose të jetë pjesë e një partijet tjetër dhe këtu s'kemi asë... Ja kini mundësu dërhiqën, do të kandidoni juve për kryetar? Jo, absolutisht. Unë mendoj se Zotri Sela arriti që neve të nabën, e këmë thënë shpesh këtë prej 10 njerëzve të nabën 50.000 vota, dhe mendoj se e meriton mandatin e dytë. Unë mendoj kështu, që nuk do të thotë se pa tjetër duhet të ndodhen kështu, në kongres mund të kandidojnë edhe 1, edhe 2, edhe 3 kandidat, personalisht unë nuk e kam dërmen, po kemi plot personalitete. Përte, unë edhe Zotri Sela kemi tjenë eksponentet më shumë që jemi eksponu në opinion, po kemi shumë autoritetet tjera dhe kryesia e arqme si vin njërës prej antarësimeve që shof, kemi shumë intelektual të mirëfilt, si mba statutit planifikojmë të kemi edhe një akademi e cila do jetë qeveria në hije, e cila do përbëhet prej ekspertve të saktuar të lamive të ndryshme, e cila do ketë influencë të madhe në funksionimin e kryesis qëndrore, ku vendit e kemi dhe në kompetenca të mëdha me statutin e ri e cila tash është në shqyrtim në për DEC dhe pas një në kongres dhe shkon, ku vendit dhe ketë shumë më shumë kompetenca, praktikisht kryesia dhe jetë me numër më të vogël dhe jetë si organ më shumë ekzekutiv, kurse vendimarjet shumë më shumë dhe mire në kuvendin e partis. Në më thëmë, jemi mundu të decentralizojmë partit. Keni përfitun nga situata që kryua televizja Besa në dalin në dësh? Shqivni, ne konsiderojmë se ajo e dëmtoj opozitën,
nuk e kemi mirë prit, them, kështu, po kemi plot antar të, për shembull tash, dhe i përmend të RDK-s që tash antarsojnë të ne, kemi edhe disa antar të BES-s që kërkojnë tash të antarsojnë në Aliancë, por ne nuk tentojmë t'i marim, po ato që kanë dëshirë të antarsojnë, nuk mundemi t'i refuzojmë, po kemi edhe plot antar të BDI-s, do me thënë, që nuk e shohim veten më BDI dhe antarsojnë dhe atë e bëjmë publikisht. Kemi databazën e partisë të cilën e formojmë, gjithnjë kemi me të gjitha profesionet, datëlindjet, aktivitetet, njohja e gjukve, njohja e shkatësive të ndryshme, një databazë e cila një parti moderne duhet ta ketë, në momentet të caktuar mund të kërkojmë për shembull sa ekonomista, sa jurista ka partia, ose në qofse duhen profesionet të caktuara, çfarë kemi si profile në kuadër të partisë, që mendoj se është një hap para si parti, po mundohemi të modernizohemi. Albert. Kine ka ngell një tradit që shpre viteve të 98, të është këto transferet e ekspertve politik këshu dramatizohen. Ne nuk imi në sistemin monist. Nuk është tragedi, as të hysh në i parti, as dalish për në i parti. Fatkesisht e ne nuk... Fatkesisht e ne ajo nuk ndërlidhet me ideologji, nëse me veprimin kolektiv në i subjekti politik, po me mos marveshtjet ose me animozitetet personale. Edhe unë mendoj se kjo duhet të kalohet. Unë uroj që nëse jeni në atë fast të regullimit statutit, të organizimit të ri, që pak të bëni ma policentrike, mos sjeta e vazi vjetër gjithë subjektet lidhen për një personi, që është i damshëm. Është i damshëm edhe për tranzicionet e atyre subjekteve. Një prej atyre shkaqeve është mundet edhe ai pse subjekti ma i matë politikë shqiptar fillim të viteve 90 edhe nuk ekziston ma, nuk është prezent. Më dhe ne duhet si shqiptar të te kalohme atë fajs të ripërtrirjes konstante subjekteve politike, ato duhet të stabilizohen. Veçanërisht Maqedoni, ne shofim se te pala Maqedonase përbaleni me dy subjekte cilat janë relativisht konstante, kanë ngriri edhe ullje, po janë ato cilat janë. Unduroj që të edhe të subjekte politike shqiptare të bëhet një koncentrimi asisoj që konkurenca të bëjt vete, se konkurenca e rrugullon të regun. Edhe nëse pozita shqiptare e ndjenë se opozita fillon të konsolidohet, gjithësësi edhe ato do të përmirësojnë në mënyrën e veprimit, po gjithësësi edhe opozita do t'i rrisë shanset për ta ndru pozitën e vetë. Po nuk isho këto shqetsu, se temë. Për mu që ndronë nëse një grupë pak maj madhë i antarësis, ka problem me mënurën e veprimit mbrendshëm, me politikat, me qëndrimet dhe i qështjive madhore, a këto animositetet personale, ato e subjekte politike, ato shdo kush që është në parti politike. Për individ të cëtë në kanë shkua. Pajtojnë me Albertin, për shumë, mu për këtë arsyene edhe e bëm që në parti, si mba statutit, mos ketë ma shumë se 2 mandate ka 4 vjetë. Për kryetar partije, po edhe për nën kryetar, po edhe për sekretar general, për shumicën e pozicioni, po edhe kryetar të akademis, pse për çfarë arsye që në të ardhme në partija të jetë partije cila do ketë kryetar të ardhshëm, po kryetari i vjetër të jetë antari i akademis, po të jetë partije cila ka 3-4 kryetar në radhët e vetat e cilat do funksionojnë, e dini dështimet më të mdhaja... Kryetari vjetër të jetë kryetar antari akademis, po. Me automatizëm, zdo kryetar që mbaron mandatin e dytë, ose mandatin e parë dhe nuk rizgjide të rën e dytë, bëhet me automatizëm antari akademis, këshu e kemi bëmë e statut, me dvetë minqëllim, thashe, e do jetë një si pleçni e partis, ma para t'ju është e këtene këshiu për politika strategike, t'ash dhe t'ju e t'akademi, dhe do i përzgjedim njerëzit të cilet kam përvoja, të them njerës të drejtimeve të ndryshme, thash dhe si qeverin hije. Do pagun me para të një? Jo, s'kemi vetëm antarësine, kemi do me thonë antarët e regullë për pages vjetore. Për ndryshe mirë është që një ish kryetar të këshillon një kryetar të ri, dhe ne mendojmë se dështimet, si mbas analizave që i bënë ekspertët të cilet e përpilun statutin, e shikësi se dështimi shumicës partive që e tha edhe Alberti, PPD-s, PPD-sh-s, po edhe BDI-s, do e ketë atë telash kur të largohet personi parë, ishte se kishte vetëm një eksponent dhe nuk mund është të zgjidhe, dhe ajo parti për është parti private dikujtë. E bikës është mjafton një mandat për një kryetar? Jo, një mandat nuk është e mjaftueshme. Unë mendoj se për një kryetar për ta ecë një parti, një mandat është shumë pak. Me e kufizume një mandat është shumë pak. Dy mandate jënë, mendoj të tamam. Atëri bje, zotit Cela, kjo mandat aktual, që ka dhe një mandat jashtë? Po.
edhe një mandat jashtëm i kryetarit të partisë së re, do të mjafton. Tash po kuptoni. Dy çështje. Në fillim e thash, edhe Alianca nuk dallon nga parti tjera, zoti Taravari, se dhe ju një të koncentrum, deri tash po flatë, pas kongresit të tarmën do të ashojnë, do të thonë dy figura, do të asgjë nuk dallonin nga BDI-a, nga PDSH-a, edhe nga parti tjera. Mirë po, ledzova këtu ditë, mund këtë temë një diçka shumë interesante, një hullumtim sociologjik të puna e liderve të këvotusi shqiptarë. Rezultant që votusi shqiptarë shumë jenë të lidhën me liderë. Flasë votusë shqiptarë, qofë Shqipëri, qofë Kosovë, qofë në Maqedoni. Në Balkan, në përgjithësi. Të fillosh nga mbreti Zogë në Shqipëni, Enver Hoxha, Ibrahim Rugova në Kosovë, Ali Ahmeti këtu. E tjerë do thëtë, jënë parti edhe votusë jënë shumë të lidhën me liderin dhe kryesisht. O shumë interesant do thëtë, kjo që e përmenë zotit Taravari do tjetë një risi, po të ashomi tregu politikë. Në qofë se nuk gabojnë e jemi parti e pare cile e promovonë. Nuk ka asë partit Macedonit dy mandatet e jetë kryetari partis. Nuk egziston. Ne jemi të parit të cilit e vendosim këtë në statut, planifikojmë të mbajmë këtë dhe të vazhdojmë shtu të funksionem. Çdo gjë duhet të ketë fillimin e vetë. Do të anisim. Ne tjo se funksionon me siguria dhe partit tjera, do të shofim të arsyshme që të kenë një transformim të këti. Në votime të tjetë i transferushëm dhe prej kuvende, ose një vot një antar? Kryetarin e zgjedhën kongres i partis. Në kongres vinë antarë të kongresit të cilët zgjidhen prej kuvendeve të degve, ditë se do kemi 603 kongres, pjesmarës të kongresit, antarë të kongresit, dhe ato do jenë ato të cilët në votim të mbyllur, dërmjet 2, 3, 4, 5 kandidatve, do e zgjedhin kandidatin i cilët do bëhet kryetari i arshëm i partisë. Kështu, ka, nuk e di për korekci, po ka shku në mua tani, nuk e ka shku në portal të kënjeve në zyrtarë, ka shku tonë, nuk pëdu për hirtë korekcis, pëdu me pranë, rëzotri A.E. Thot që pse po largon nga struktura partijake të Aliancës për Shqiptarë nga Kumanova dhe në Saraj në prak të kongresit. A thua se pse ndoshta po vazhdojnë të kenë mendësinë në PDSH-s dhe në Aliancë nuk po duan të lejojnë të respektohet demokracia brendshme partijake. Për shkak të telasheve të brendshme eventuale partijake, thot zotëriju. Nuk ka telashe, dhe më thënë, jemi në proces, unë nuk e di si mund të mos përfillet demokracia e brendshme partijake kur jemi në fazën e regjistrimit të antarve. Në qofë se e ka pengu dikush regjistrimin e ndë një personi, lirish mund të paracitet të une, gati se shdo antar e ka numbrin e kryetarit të këshillit organizativ të kongresit, lirish mund të paracitet. Në përzjedhjet e kuvendeve të nëndegve, une dhe kryetarit, i cili është vetëm kryetari e egziston si organ partijak, nuk egziston, janë zhbët të gjitha organet partijake. Ta zhjidhen faza është faza prej nesëm, duket se nisën faza e përzgjedhjes në nivel të nëndekme. Në qofë se ka problem dikund në nëndek, dikush nuk mund të kandidohet, lirish përsëri letë në paracite, ne jemi aty. Në qofë se dikush e ka fiksu që të bëhet nën kryetar partijë, ose të bëhet kryetar dege, duhet votat timet për të bëhet. Edhe aty për të një një duhet. Mirë, zotri Bekim Aliu, ka shkujt të kneve, thot, si mund dhe gjithë shtabi Aliancës së Butele dhe gjysë Maqajirit të dalin në SDSM. Qëndron kjo? Gjo. Mundë që du një anotarë kë lëvizën së të sëma, pa asë gjysë ma, asë gjithë shtabjas. A ka lëvizje të tila, pa nuk ka? Unë u them, unë nuk kom informata. Ka njërës të paknaqëri cili pretendon prej tash të bëhet në nënkryetarë. Ne u kemi thënë, urdhoni, kandidoni, zgjedhjet janë të hapura, në qofë se zgjidheni, në më thënë, nuk ka si farë pengese. Në qofë se dikush e shef vetë vete në LSDM, s'mund të pengojmë, se kemi atë të drejtë. Po ne si parti nuk mund të përjashtojmë antarë, nuk mund të pengojmë të regjistrohen, dhe nuk mund të pengojmë që të zgjidhen në organet partijake, në ndek dhe dek, por duhet të kandidojnë dhe të kenjë shumicë votave kur votohet për zgjedhje. Më dhe procesi i zgjedhore shumë transparent, në qofë se kam vërritje në procesin zgjedhore dhe të regjistrimit, lirish duhet të më paratiten me një rule me e bisede. A të nuk është më qështë i lëbime? Si të më të në që kanë dërhyre, prej në alë për shak të lëbime? Absolutisht, absolutisht, garantoj aty. Në qofë se tash, prej tash, dikush e ka fiksu në kohë të bëhet në kryetar partije, ose kryetar partije, ajo të bëhet me marveshje, zba. Zdo bëhet ajo. Mirë, në thëni, si e gjetët Gostivarin pas gjedhjeve? Me borgje, pa borgje, kërë këmë pyrë për borgje, këni pasur... Me borgje, po, prafërsisht 10 milion euro, prafërsisht, do fëtëm vetëm dërmarja publike, komunalit s'ka mbi 6 milion e gjysëm euro borgje, komuna dikun 2 milion e gjysëm euro, do të nafër 9 milion euro kishim borgje, plot pun të pa bëra, një administrat shumë të politizume, s'ka shmërish e politizume, një administrat e përplot, sikur në shumicën e institucioneve shtetërore, dhe pëmundojmi që të instalojmë standardet të reja. Kjo është edhe
theme Jona nuk është vetëm politik. Ne un politikën personalisht dhe grupi që jemi kyç këtu e shohim më shumë si mision për të vendosur standarde të reja. Shumica prej nesh i kemi profesionet tona dhe në çdo moment mund të kthehemi ta punojmë profesion, ta ushtrojmë profesionin ton, po e shohim si mision për të vendosur standarde të reja, për të avancuar një gjeneratë të re politike dhe do e shihni me kryesinë e re të partisë se do jem komplet figura, do tentojmë të jem figura të reja e cila do jetë ajo gjeneratë e re e Aleancës për Shqiptarët e cila duhet mbas 4 vjetëve të na trashëgoj. Të trashëgoj. Mirë, standardet e reja. Çka keni pa? Nga zoti Tarabor në Gostiva. Që mund t'i numërojmë si standardet të reja. Pyetje e përgjithësuar. Pa, ai di se nuk kemi vendosur standardet të reja, por më di çka keni pa. Rafshi lokal, meqenëse Alberti është i festivalit, mund të jetë më kompetent, por nuk e di unë çka mund të quajmë standarde të reja kur zoti Taravari nga pushteti qendror shkon në Gosivar, kandidohet, fiton dhe në mënyrë ironike të mirret me grumbullin bërlogjeve. Do thotë një intelektual i këtij kalibrit realisht është prit që të jetë në politikën qendrore, në politikë bërje. Llogaritë tash Maqedonia ka një temë shumë të rëndësishme, siç është çështja e emrit, që është shumë e rëndësishme edhe për shqiptarët, ndoshta jo vetëm në Maqedoni edhe në rajon, në vend që kontributi i zotit Taravari të jetë në atë nivel, duket këtë koha sipas perceptimeve të mia i shkon duke u marr padasht me ofendu ose me neglizhu me grumbullimin e bërlogëve ose me problemin e që nuk janë problemet vogël të arsimtarëve, probleme tjera minore. Ndoshta personalisht si e thaj në fillim ka punë më pak se sa në pushtetin qendror, po unë nuk e shoh si standard pozitiv këta që e përmeni, po për mendimin tem kjo është vetëm negative dhe nuk e di ta marrmi zotin Taravari, po ta marrmi për shembull edhe kandidatën e tetovës, profesoresh universitare, dhe të shkojnë të kandidohen në qytete, do kisha thonë periferike, se të ishin kryeqytete, do thoshte njëri, nuk e di prej nga ajo dëshirë ose çfarë satisfaksioni mund t'ju jep, aq më shumë kur është i realizuar, kur realisht profesionalisht është i realizuar. Edhe nëse ndoshta nëse i qesim peshore nesër, mas nesër, nesër pas nesër, kontributi shoqënor i zotit Taravari shumë më i mirë, ndoshta do kishte qenë klinik universitar ose si profesor universitar që është, se sa në Gostivar. Se politikan Gostivari ka sa të dush, po edhe ne, në Maqedoni, nëse kemi suficit, me nëjë profesion, kemi politikan. Tash, atë mirë, atë këqia, ajo që është e debati. Në qofë se më e Fatmir, 2 minuta, me disa gjëra pajtojmë me zotri Arben Ratkucerin, do me thonë, ka plotësisht të drejtë. Unë kontribut shumë më të madh do kisha dhënë si neurolog në klinikën e neurologjisë sesa si ministri i shëndetësisë, po shumë më shumë do kisha dhënë kontribut si ministri i shëndetësisë sesa si kryetar komune, vetëm se ndryshimet duhet t'i bëjnë njerëz të cilët mund të fitojnë. Më dhe ne ishim parti relativisht e vogël. Unë pajtohem plotësisht me ju se kontributi im shumë më i madh do ishte si ministri i shëndetësisë. Por ne si parti e re, e cila duhet të etablohet, e cila ishte vetëm me 36.000 vota, dhe po na përçaheshim votat prej zotit Vesel Mehmetit se ai ka 6.000 vota, Uniteti ka 5.000 dhe neve na mbetesh si Aleancë 20.000. Ne prandaj erdhëm në situatë që duhet të vendosemi në teren, sepse zgjedhjet parlamentare të gjithë botërisht e dim se nuk shkojnë gjatë, a do jetë në vjesht apo në pranverën e ardhshme, unë mendoj se do ketë zgjedhje parlamentare. Dhe ne si parti duheshte unë dhe zotri Sela, si dy eksponentë u sakrifikum. Praktikisht zotri Sela është deputet, është pozicion shumë më i mirë se sa kryetar komune. Unë isha ministër, pozicion shumë më i mirë se sa kryetar komune. Absolutisht pajtohem. Por ama, a do fitohesh te Gostivari? A do fitohesh te Negotina? Sepse Gostivari edhe komuna e Vrapçishtit, më falni, janë dy komuna fqi. Dhe ajo kishte induksion, po edhe aty edhe Bogovina. Praktikisht në region të Pologut, ku shqiptarët fitojnë 5.000 deputet për afërsisht. Aleanca për Shqiptarët tash në 4 komuna dominon, me thonë Gostivar, Vrapçisht, Bogovin, dhe në Bërvenic, ku kryetari është i kandidatin panvarur, në listën e këshqiptarve ne jemi parti e parë. Praktikisht në 4 komuna, për kunder BDI-s, ku ka vetëm 2 komuna, Tetovën dhe Tearcë. Dhe duke e marë parasysh edhe një komune ka Besa, 5 komuna janë opozitare tash, dhe 2 komuna janë të partis në pushtet, të BDI-s. Praktikisht, ne si parti nuk do kishim 50.000 vota, nuk do ishim sot parti e dytë politike shqiptare në Maqedoni, nuk do ishim parti e parë opozitare shqiptare, po që se une dhe zotri Sela nuk kandidojshim.
Unë këtë më shumë e shofë si sakrificë personale, se nuk e kemi për pozicionin, në qofë që ishte për pozicionin, do mbeteshim aty ku jemi, po mendum që partin duhet të zirëm, duhet të hapim, duhet të arritim, e vetë mja mënyrë është që kështu të dalim dhe të marim sa më shumë komuna. Mos haroni, asë një parti politike, deri tash prej 2002-shën, opozitare, shqiptare, nuk ka marrë mbi 2 komuna. Ne kemi 3, plus 1 ku do mënyrëm 4. Plus, mos haroni, asë një parti politike shqiptare, opozitare, prej 2002-shën, në Kërçov nuk ka marrë 3500 vota. Kritë kjo ka pas impact, dalja kandidimi im dhe i zotëri Seles, për kryetar komune. Kryoj një eufori në antarësin tonë, se mund të fitojmë, jemi kandidat potencial në Dibërua. Po që se mbeteshin pas një komunë, mos kandidoj shahune, definitivisht ne do të hupshim gostivarën, 100%, edhe rezultatet tash të regun, se e hedhi modestin tash. Mos dilë shahune, humbesht e gostivarën, humbesht edhe... Po shrasit tjede, zoti Sejla dolin struk, po humbi. Humbi, ashtu është. Po të fitojshim edhe strukën edhe Dibërën, ku ishte shumë afer, e keni parasysh, ne... BDI-në e kemi fituar, në lesë dhe mëja, mos ishte BDI-a dhe mbete shtë asë për pakërqovën, mire me i veshtë. Po si do qo, kjo është rezultati për funditare, pranojmë. Në lesë dhe mëja ju ka fitu gjithë dhe mduke të thosë gjithë. Pajtojmë e përna. Vetëm se unë mendoj se parti veç u pozicionum, them, jemi mund se edhe shpresa e vetme e shqiptarve ku shofin një struktur politike e cila në zgjedhjet e ardhshme do e sfidon BDI-në. Unë e kuptoj se ka qënë pjesë e strategjisë politike, pregaditjes pozicionimit në të rafshin politikë shqiptarë. Gjithësi është fakt se të ne shqiptarët përshka të mungesës pozicionimit në pushtet qëndrorë, prej pushtetit lokal bëjnë edhe një dramë shumë të madhë. Unë këtë kom thanë edhe ere para zgjedhjeve lokale edhe gjatë zgjedhjeve, në basë zgjedhjeve, se shumë u dramatizu të ne u polarizu shusnia rrët zgjedhjeve lokale që nuk mbanë. Uroj që partit edhe ju edhe partit tjera punoni pak ma shumë që decentralizimit përfundoj që me të vërtet vlen pushteti lokal spaku të arin atë nivelin e qeverisjes para vitit 90 kur me të vërtet kemi pas në decentralizim. I kuptoj ato strategjit politike, realisht ato dulën pozitive për ju si subjekt politik, po tash edhe frymje shqiptarve prej politik bërjes edhe prej mungesës të qasjes efikaset, qeverisjes, edhe ajo është evidente. Unë i kuptoj edhe divergjensat që i kishit edhe në koalicion, edhe ato mos marveshtjet, për ne si publik ishin shqetësuse. Ne mendoj se kemi pas shumë emisione edhe para zgjedhjeve parlamentare, ku kemi tentu spaku komunikimin ndërmjet subjekteve politike shqiptare tjetë i një nivelli normal qytetërum, europian, se gjithë subjekte politike shqiptare e në për Union Evropian për NATO, po kur vinte evropeizimi i përditshëm të komunikimit, aty mungojnë gjestet. Ashtu që e kuptoj, unë du të këthem të ajo politik bërja e re, standardet e re, është fakt, se në këtë papunësi, në këtë ekonomit, nga dalsuën në maqëni, të rritë, shqiptarje, mbët, mvarun, pre vunetit, të mirë, subjekte politike, që është tragike. Unë e mbajmen një periud, kur shqiptarët, si të mirqenjen e vete, nuk e kam pa vetëm të punësimi në administratë, po e kam pa të zhvillimi personali, ekonomisë, e kështë më ratë. Edhe, a kur thuni një qasje e re, një standard diri, a nën kuptoni vetëm punësime të reja me standarde të reja ose krim të kushteve, realisht një popull i cili është si përmarës, i cili ka tregu vetë vetën se është si përmarës edhe një periud monistike ku kapitalizmi ka qenë indalum, kështu spaku verbalisht, ta tregoj vetë vetën, ato kapacitet dhe vetë edhe si tem mundësit e vetë edhe ta avansoj shoqërinë. Se për mu nuk është zgjidhje ju edhe gjithë të rrisë shqiptarë të punësoni në administratë, dhe jesim ne, po jo edhe nëse është mundshme dhe ngelim pa ekonomi. Dhe me thonë, a keni në një vizion që spaku, jo vetëm në gostivarë, këtë në kuptoj edhe si subjekt politik, ku i shifni ato dalje që shqiptarët mundet atë ndjesi si përmarë se cilin e kam pas, një rethin si përmarë se cilin e mirit në të dy. I Gostivari ka qenë si përmarës, edhe para vitit 90, e shofim një nga dalsime, shofim një apatia dhe të tritë, se nuk shofim shprejës, ose largohen,
ose pasivizohen me hyrje në administrat, po nuk ka në një, që të më energji lëvise për të zhvillu ekonomin, atëm është në qudishme, se nuk mund t'ju tjeni si përmarës një sistemi cili nuk e favorizon në kapitalizmin liberal, dërse kur dilin sistem liberal, ju koqitin. A në kuptoni edhe, si them, vigilencë... Jo, si komunë, se vigilencë e opozitës është edhe natë, nëse si për marësi të ri, nëse të rrit, nëse kryot atmosferë që ato të rrit njësi bizniset e veta, nëse bëhen ma vigilencë për qasje negative të institucioneve ndaj atyre iniciativeve të reja. Lojt e inkubatorve që janë për komunë... Po e njësi, dalë nga dalë. Dhe më thonë, një, ku janë standardit e reja? Shumë pyetje me vend. Një, për shembull Gostivarin, kur e mora si komun me transparencë e radhitur në vendin 55 në nivel të Republikës së Maqedonisë. Dhe shumë gjëra tash i kemi vendosë në webfaqe e Gostivarit. Dhe më thonë, hargjimet e kryetarit, të rogat e të punësumive, bugjetin, e nëzorën bugjetin para qytetarve të Gostivarit, edhe pse endes ka tradit. Ne 12 shkurt e bëjmë faktikisht 100-200 tonë, 100-200 tonë do dalim me prezentim me PowerPoint para të gjithë gazetarve do i tiri, dhe do i tregojmë të gjitha hapat të cilët i kemi marrë në drejtim të transparencës o komunës. Se kanë ndryshu diçka në transparencën, se pak njerëzit kanë shpres, flet edhe të ardhurat në komunë, tatimet që i pagu njerëzit. Në krahasi prej 2017-ës, në 2018-ën është rritë për 21%, tatim dhënësit në komunën e Gostivarit përjapin më shumë të dhëna. Tash, nuk mund të ndryshem brenda natës, nuk mund të them se Gostivarin do e ndryshem në aspektet transparencës 100% edhe atë për një mujtë. Dorejnë në që fëse e tema. Po e kemi njësë këtë proces. Pretendimi im është brenda spaku një viti, ne të jemi në top 10. Në që fëse nuk dalim, unë dhe kërkoj falje publike. Dhe them se kemi gabu, e thamë, po se kemi bërë. Se sënim shumë i madhë ka qenë, për duka përdi. Top 10 për transparencë, për transparencë, për transparencë. Ate për thamë, po. Të gjitha administratat në komunën e Gostivarit, për shumë 2013, janë largu prej pune, për afërsisht javën e parë 200 vetë, muajnë e parë 540 njerës me vendime me kontrata. Tash, me ardhjen time, një njeri me vendim së shlargu. Një. Në qofë se ka një njeri të largu, ja publikisht e temë, unë dalë si Arben Taravari kërkoj falje publikë. E si një njeri me vendim në shkuptim, me thoni këto që i keni largu, një njeri... Që është i punësum, edhe unë e komë largu. Nuk mund... 2013 janë largu, 2013, plot. Mund të ajap numrin e sakë, pra fërshit 520 njerës janë largu për punët, muajin e parë. Punë e dytë, asni prej administratorve të komunës, se thujnë, i ka degradu. Një ledale se Arben Taravari ja ka ullë rogën. Më thënë, kanë qenë administrata e Nevzatit, unë i kam largu me një objekt tjetër, sepse nuk kam hapsirë në komunën e Gostivarit. Si ma shpikon, administratën e Zotit Bejta keni qunë në objekt tjetër, ju keni ma administratën i ju. 10-15 njerës, se ka përshemu 20 dhoma, ka 5 njerës, nuk mund t'i mbajsh edhe unë vi me administratën time s'paku me 10 njerës të mi. Dhe normalisht, disa njerës të cilët kanë qenë në administratën e Nevzat Bejtës, i kam qunë me zyrat, të cilët janë zyrat e komunës, në një ndërmarje publike e cilat juhet komunalis në zyrat të veçantë. Por, rogat e atyre janë njësoj, sigur ka qenë në kone Nevzat Bejtës. E postat? Se jo sta degradim. Degradim është në grada. Po, asgjë. Asë një gradë s'u akomull. Që normalisht, në periudën e arshme do i shokë. Disa njërës e s'ka mund t'i vlerësoj. Po, në periudën e arshme, disa prej atyre normalisht, me profesori fiskulturës punon në komunë. Lutem. Që avon komunë? Shefi kabinetit Nevzat Bejtës. Së mund të ambajsh në administratën e komunës, pa tjetër t'i gjejmë në një punë ku aj dhe jetë i shfrytzum prej komunës të temë kështu, të ketë dobi komuna prej ati, dhe kemi plot profesionit të cilët nuk i përkasë në aspak administratës komunale. Dhe normalisht, pa tjetër t'i bëjmë disa rokada, por po e përsëris, asë një person së është largu prej punë. Kjo është standardi ri. Prej 127 të punësumive në arsim, në komunën e Gostivarit, me kontrata të cilët ka mund tash të ndrojë komplet. Ka pas konkursi ri, 118 ka mbet të njëjtit. Po me ata 21 që ka qenë në javët e parës, në ditët e juhet para me ata arsimtar, që ka ndodhë me ta? 30 arsimtar, prej cilave për shembull ekonomisti ka lideru informatik, profesori fiskulturës ka lideru ekonomi, profesori ekonomis ka lideru matematik. Kështu raste, kemi hapë konkursë.
Herën e parë në komunën e Gostivarit, çdo shkollë është formuar komision për përzgjedhje të kuadrëve, kur konkurojnë 5 veta për një vend pune. Dhe aty ka pas intervist. Herën e parë në komunën e Gostivarit, ky është standardi i ri. Drejtori bashkë me 3 anëtar të komisioneve të zgjedhur prej këshillit të shkollës i kanë intervistu anëtarët të cilët ose kandidatët të kanë kandiduar për vend pune dhe pastaj këshilli i shkollës i ka përzgjedhur. Jemi mundu ta neutralizojmë aq sa mundemi. Normalisht përsëri ka pak kënaqësi. A ka gabime? Ka mundësi edhe gabime. Po prandaj ka edhe dyte, ato mund të ankohen. Në qoftë se dyti vendosen, jemi aty. Mund se kemi edhe do një lëshim, po jemi mundu që të vendosim një standard të ri të përzgjedhjes së mësimdhënësve në përshkolla. A është përzgjedhje ideale? Nuk është ideale, por është shumë më e mirë se sa që ka qenë. Por po e potencoj, 118 apo 19 prej atyre nuk janë ngutë se kanë qenë kuadro kompetent për ta bërë punën në arsim. Komisionet në përshkolla kanë vlerësu se ato duhet të vazhdojnë. Tash do e nisim evaluimin. Prej sot, Departamenti i arsimit në kuadrë të komunës ka nisë të viziton të gjitha shkollat. Dhe po i pregadit evaluimet e jashtë. Çdo drejtori shkollës dhe jetë i obligum të bën evaluim të brendshëm, profesorve dhe të nëzënzve, për çdo arsim. Edhe të nëzënzve? Po, nëzënzit dhe ti evaluen arsimtarët, po edhe kolegët në dërmjet veti, në qofë se janë profesionit të një, po edhe komuna do pregadit se evaluim të jashtë. Në bazë të evaluimeve, në shtator, ne do kemi një rezultat për këto 150 që janë me kontratë. Në momentin që e marim vendin, ato janë të plot fuqishëm për të dhënë atë lëndë, në qofë se janë kompetent për atë lëndë. Kështu që këto janë standardet e para të cilët i kemi vendosë. A duhet e ndë plot, kemi ideja, kemi vizion, si më të tje, dal nga dal, njerëzit të nisin të besojnë në institucionet. Problemi më i madh, Fatmir, gjithandej, edhe në Ministrinë e Shëndetësisë, po edhe në komunë, është se njerëzit nuk i besojnë administratës së komunës. Tash, njerëzit kanë mundësi të vinë në komunë, të kritikojnë kryetarin, shefin e urbanizmit, këtë sekretarin e komunës, shefin e departamentit të arsimit, të ulem bashkë me mu, të bashkë bisedojmë, dhe t'i hapim temë. Që përtenë, s'ka egzistu kjo mundësi ma herë? Nuk ka egzistu. Çdo punësim në arsim, për shembull, ka kalu në përmjet zyre sekretarit të komunës, që nuk e shoftë arsyshme. Unë, si kryetar komune, këtë periut në punësime që jam bërë 150 punësime në arsim, për afërsisht 120 e diçka, mund se kam intervenu 4-5 raste, kam intervenu të departamentit të arsimit, që kanë tjenë raste sociale që jam paratit se jam profesor të mirë pa tjetër të mbeten dhe i kom lutë departamentin e arsimit dhe komisionit në shkolla, personalisht jam paratit, në qofë se mundet në kuadrë të mundësis, këto njërës të kursejen dhe të mbeten aty ku janë. Mirë, standardet e reja? Unë du pak edhe për këto... Të cishtë i pritshme që do fletë për zotë mbeta, se po flasim për këtë, dhe kemi një kamir, nuk e di të më bëjmë e di e regjia nëse kemi zotë mbeta, për dëgjunë se ka një kundër argument nga zotit Taravari, nga lidhja direkte, standardet të reja, i more përgjishme të monodonë. Jo, standardet të reja, unë presë përgjishme pak edhe për ekonominë, të shë, cilat vizion e kini në atë pjesë, nuk jam prej atyre që besojnë se sistemimi një shoqërie bëhet vetëm në përmjet institucioneve, në përmjet sistemit në për institucione, mendoj se ajo do të ishte shqetësuse, unë uroj që fillon kualiteti i arsimit të ne të rritë. Ne kemi pas relativisht arsimin të mirë, uroj që depolitizohet, sinqerisht nuk e shof të udhës, panvarsisht prej strategjive partijake, politike, që tjenë, për shembull, viktima e fundit, arsimtar, ose simtar, nuk ka qenë rastja jo në Gostivar, ka qenë tanë maqonin, jo vetëm të shqiptarët, ka qenë të gjithë, është tragjike ajo, nga se realisht këto 26-27 vjetë niveli i arsimit kara, kualiteti i arsimit kara, po uroj që mos të standardet dhe reja mos kufizohen vetëm në pjesën ku je bëni punësimin, po të ajo pjesë ku do të motivoheshin të ri, të keni plan bashkëpunoni me institucionet e tjera, në qofë se Leoni e kisha vazhdu, në thonë, jemi në negociata me UNDP për të hapur projekt i cili ka një shumë vlerë të konsiderueshme të parave për hapjen e inkubatorëve në kuadër të Gostivarit. Unë shpesoj se brenda muaj të shkurt të donisin aktivitetet në këtë drejtim, jemi në negociata. Unë këtë periudhë edhe kam udhëtu. Kam qenë në Turqi, bisha në Zvicër,
njerëz të cilët janë të interesuar për të investuar. Një ndërhyrje, nuk e di, është shumë interesant me këta kryetarët e Gosivarit. Turqinë kanë shtetin e parë që tani është brenda Erzatit, te Rufiu, edhe zotë Taravalli me Turqinë. Jo. Sigur, unë isha edhe në Zvicër. Me gjithë respektin, po s'ka gjë të keq. Po dini si, mua më duan investitor, nuk më interesojnë adresën prej nga vin, më interesojnë që të ketë punësime, të hapin vende të reja të punës. Kjo është intenca ime. Në qoftë se dikush prej Turqisë më paraqit, kemi dy komuna me të cilat komuna e Gosivarit është e vllazëruar në periudhën e kaluar. Po. Dhe ka pas një periudhë prej 4 vjeçare as pak komunikim me ato, më thirrën dhe shkova, tash pres që të vinë edhe disa investitor prej atje për ta pa regionin e Gosivarit dhe vendet ku mund të investojnë. Isha gjithashtu në Zvicër, ku kisha disa takime të rëndësishme, gjithashtu njerëz kur beçit tan, të cilët janë të interesuar për të investuar në Gostivar. Inkubatorët të nisim ndihmë vogël për njerëzit të cilët mund të nisin investime të vogla, punë të vogla, po qiran edhe për shembull harximet në 6 mujorin ose vitin e parë do ndihmoje komuna dhe UNDP-a. Mendoj se këto janë veç nismat e para ekonomike të cilët mund të kthejmë pak shpresën e njerëzve se mund të nisim me një biznis të në Gostivar. Kisha qëllimin të këto tona që janë jashtë të mërgatë. Mërgatë kemi në Gjermani, në Zvicër, në Itali, kështë në rakëshme. Dhe asë si realisht ka qenë penges të kalumen. Plotësoj, të shkryetari i komunës ma mërmenja në këto tema paka shumë të mëlaja që ingrite Albert i ka dhe jo vetëm zotit Aravari, për shumit e kryetarve të komunave i kanë duke të kompetentat gogjat kufizume. Ata që mund të bëjnë, ata që mund të bëjnë, është ata që fillojnë fillim krimin e atmosferës pak më... Prandi du të prezizoj pytjen. Po mund të pregatisim infrastrukturën, mund të pregatisim vendin, mund të pregatisim... Ama kërkush nuk e ndërpret komunën që edhe me disa institucione qera, biroja për punësim, Ministrinë e Financave, ndërhyët që disa fondet cilën njëtë egzistu se unë mendoj se rejtingu si komune keni të mirë edhe për cilë edhe fonde për jashtë. Po, qëllimi im është se ka qenë një barjerë realisht prezente edhe për pusumit tonë jashtë investimi i kapitalit tyre në Maqoni. Barjera ka fillu qish prej Kufinit e deri te sporteli i fundit në për komuna ose për fasite e ministrive. Besoj se nëse rritet transparenca, duhet rritet edhe përgjegjësia e zyrtarve cilët duhet disa shërbime atyre qytetarëve. Unë kisha dhe shkëtu të përmendi edhe zyrën për diasporën e cila u hapë për 15 djetorit dhe 15 djanar në komunën e Gostivari, në tjendën për informim. Kjo ishte zyrë speciale e cila do ishte në shërbim të gurbeqarve tonë, të cilët vinë na vizitojnë dhe u duhen dokumentacionit të caktuara. Administrata e komunës ishte e gatshme, në qofë se duhet edhe në institucionet tjera të bën shërbimet për gurbeqarët, po edhe për interesimin e atyre për të investu, gjithashtu për të informu ato të cilët janë të interesum për të qenë në një punëtorim, në një fabrit të vogël ose diçka tjetër, dhe kjo zyrë ne planifikojmë për 15 qershorit të nisen regullisht të funksionon në kuadër të komunës e Gostivarit, zyrë e cila do mban raportet me diasporën shqiptare ditë andit ku e ekziston. Nuk e di regjia nëse kemi në linjë të drejtë për drejtë nga tereni, zotrin Bejta, sepse kemi ekipin ati që ka shku në Gostivare, nuk e di a ka në vërrit apo jo, po diri sa te marrë vesh këtë, po që po shojmë zotrin Bejta. Zotrin Bejta, mirë mrama, nuk e di a po në do gjoni apo jo. Shëndetje, mirë mrama. Mirë shterët në klik. Mirë të u gjetën. Jemi këtu në shkup, po ishte pritshme që do t'ju përmend kryetari i ri Gostivarit dhe andaj edhe dërgum ekip që t'i kene t'u ishit, kishit mirësjele dhe i pranut, ata ju falemderit për këtë. Në thoni... Po, a i me mu miret. A kini përgjigje, po zotin Taravari? Po, a kam përgjitha përgjigje. E para, unë nuk jo me keqa i Gostivarit, përshkak se unë kam bërë shumë punë të mira për qytetin dhe qytetarët e Gostivarit. E di në gjithë qytetarët e Gostivarit, se përpare se të vi unë në kryet komunës se Gostivarit, Gostivari ishte një fshat i madh, na e bëm një qytet të madh. Taravari njihet si një mashtrues, që nuk e thotë të vërtetën, edhe thotë se ka trashëguar borxhe me miliona, edhe unë e kam trashëguar komunën, ashtu si që ka trashëguar nga paraardhësit e mi, por unë kam punuar, kam realizuar projekte,
Kam realizuar në mandatin e fundit mbi 600 projekte, janë ndërtuar mbi 500 objekte kolektive, është investuar mbi 40 milion euro, por unë nuk kam vajtuar asë në mandatin e parë, një minut, asë në mandatin e parë, asë në mandatin e dytë, a i vazhdon të vajtoje, unë e porosis, ashtu si që thonë qytetarët, a i duhet të filloje të punoje. Urdra. Zotri Taravari, ishte gogjej drejt për drejt, tha që të gjitha punësimet në Arsim i keni bërë juve vetë, dhe se nuk ka pasur komision në atë ko, për cilat ishte shumë i qartë në të qeta. Jo, për është mashtruës, rren, është një rëna vetë që nuk e një historia e qytetit dhe qytetarët të Gostivarit. Unë nuk i kam punësuar, dihet se si funksionojnë shkollat në komunën e Gostivarit. Ka këshill drejtues, ka drejtor, edhe gjitha ta kandidatet cilët i kanë plotësuar kushtet për të punuar dhe kanë qenë profesionist janë pranuar. Dhe shumica e tyre kanë marrën gjatë mandatit tim, kanë marrën vendime. A i thot një shifër prej 500 të larguar. Nuk ka, gjithsej janë në Arsim të punësuar, mbi 1200 të punësuar. Dhe nuk kemi larguar, janë larguar ata të cilët nuk i kanë plotësuar kushtet, se si kundrat i kishin plotësuar kushtet, ligji funksionon në vendin tonë dhe ato dhe ishin këthyër në përvendet e punës. Ajo është jo e vërtet edhe atat e cilet kanë ngelur në punë, janë me vendime, vetëm atat e cilet nuk janë në punë, nuk kanë vendime i ka larguar dhe aje e ka mbushur Arsimin me njerës jo profesionist, por që janë antarë të përbetuar të aleancës, edhe komunën e ka mbushur plot me aktivist të aleancës edhe i ka larguar, më vjen keq, administratorët të cilët janë të pregatitur profesionalisht dhe ju kanë shërbyer qytetarve për 10 vjetë të shkuar, i ka mbyllur me një dhomë në një ndërmarje komunalet, asa i thonë internim, dhe ato nuk kanë asë karike, asë letra, asë laps, asë nuk kanë kompjutor, asë gjë dhe janë të shkëputur nga komuna, vetëm se kanë tjenun bashkëpuntor të mi. Unë, bashkë me ato bashkëpuntor, me ato profesionist, me ato djemë dhe vajza që kanë punuar 4 vjetë me mu, kemi arritur që qytetin e Gostivarit të bëjmë qytet. Mirë, si të rëvarit? Tashmë është pensionist, zotri Bejta, do eshte të ma uroj njerë për zgjedhjen se e kam pas profesor për kryetar komune, tashmë e kam pensionu në politikë, unë ja hape dhe një vend pune në gjimnastë të këtë, ka qenë profesor i mirë, dhe nuk i komentoj këtë, nuk binë në nivelin e ti, nuk e the mashtruas, a e shë historima. Unë nuk jam pensionist, po ti e i lindur për të ofenduar, ki e kujdes, unë kam qenë profesor i ytë, ti kur u bënë e minister, dhe gjonë mirë, dhëndrë jytë ka qeni punësuar në komunë për të pas si njeri të besushëm e kërkove sa datin si të punësuar nga komuna dhe na i dhanë pëlqim dhe e more në kabinetin tëndë për t'i bërë punët tua, ashtu si din ti t'i bësh edhe si minister kompanisë së vëmëros të Stashom Jalkovit i kilëshuar 10 milion euro dhe në Gostivar nuk i fituar. Bashkimi Demokratik për Integrim ka fituar, na kemi 9 këshiltar, ju keni 7 këshiltar, edhe në regionin e Pologut, nuk ki fituar, ka fituar Bashkimi Demokratik për Integrim në krye me Zotin Ali Ahmeti. Mirë, unë zbin nivel të profesorit Bejta tashmë, qytetarit Nevzat Bejta, zdu të bin në nivel të ati, zdu t'i personalizoj që... Jo, unë jam në kryetari Bashkimi Demokratik për Integrim, nëse nuk e ki ditur, jam edhe kryetari degës të Bashkimit Demokratik në Doreke, edhe mos më ofendo. Në Doreke. Ki e kujdes. Të ndëgjojmë, zotin Taravari, zotri Bejta. Mirë, unë mendoj se periuda e zotri Bejtës mbaroj, tashmë ka politikan tri BDI, ka njërës mirë, mendoj se shumë shpejt ajdo sfidohet prej antarve tjerë të BDI-së të cilët janë njërës të shkëllqyshëm në kuadër të degës të Gostivarit. Është e vërtet se me presionit të nivelli shtetëror, me gjithë kryeministrin, me gjithë ministrin për policia, ato arritën që të marrin 1000 vota më shumë në komunën e Gostivarit, por fitues ishte Arben Taravari dhe kryetari Nevzat Bejtës është Arben Taravari.
Jan Erdat Bejto është kryetari i Arben Taravarit, edhe mua më adhurojnë qytetarët, aktivistët më këthyëm për sëri të këthejmë në jetën politike. Së unë jam i vetëdishëm, unë nuk i dëshproj shpirtrat e aktivistëve dhe qytetarëve të mi për shpirtrat e ligë ashtu si që kini ju në partinë e juaj. Apo më tregoni, po flisni për larje borgjës e hesapësh politike, në pak të nështu për i kuptoj për të dyja kampëve. Tani më thëni, si duhet na ta kuptojmë drejtë, se që po ndodhë atje? Kujtojtë, ka drejtarët të cilët tani që jënë ndru, po nuk ndru në atje bëmë me konkurs, se po shumë mushën me SMS-a shikus, duke më thëni qëfar procedura ka një kryetari, sepse nuk mund më shkarku drejtarët të shkollave, me qëfar vendimi e ka marë. Dhe këtu, ma dja da ishë kryetarët komuna më kanë shru, ta një u ledzej për rësinë sakë, si në shumë me këni më? Kryetari i komunës i përzgjët drejtorët e shkollave. Ta shdo të ribejta normalisht e dim se është të bë presion të atashëm me partim politike të taj për ti marë ingerencat e mija në arsinë. Ja, nuk është e vërtejet, po ti ke bë shkele në ligjit. Te dëgjojnë, te dëgjojnë, zëti Taravari, zëti Bejta, ju lutna, si kur të ishit bashkë në studiët, te dëgjojnë. Ska lidhe, do me thënë, unë zdu më të tjetë të polemizoj faktet edhe argumentet që i kam thënë, në qofë se diçka nuk është ashtu si e kam paratit para opinionit, numrat që i thash edhe për ndryshimet në arsim, po edhe për largimet prej pune, në qofë se ka një njeri të vetëm të largum prej pune me vendim, që në strukë ka ndodhë 25 njerës të janë largum me vendime prej pune, unë do kërkoj falje publike për qytetarve dhe banorve të Gostivarit. Në qofë se ka një punësum në administratën e komunës të Gostivarit, i është ullë roga, ose është degradu në pozicion, unë përsëri dalje dhe para banorve të Gostivarit kërkoj falje. Në qofë se janë largu më shumë se 30 mësim dhënës, prej gjithësit 128 që kanë qenë me kontrato, unë përsëri jam i gatshëm që temë më falni, unë kam gënyu. Të një pytja që ju parashtrua është e drejtarë të shkollën në qëfar formë janë të zgjedhur, sepse kryetarin në bas të ligjit nuk mund të shkarkoj asë një pëtyre. Nësi ju kam baruar atyre mandatit të gjithë drejtarëve në këtë periud dhe këj komision të ashtë që e thatë ju... Gjithësit janë 16 drejtarë në nivel të komunës së Gostivarit, 8 prej atyre u kishtë embaru a fati edhe janë përzgjedhë, janë embru u shtruz dhe tyre, ta është do ketë konkurs shumë shpet, 8 prej shkollave tjera unë kam shku vetë personalisht në kolektivin e shkollës dhe kam kërku prej atyre urdhroni, mi propozoni 2, 3, 4 emra. Dhe prej shdo shkolle, s'pakun qytet, se nuk arita gjithandi, kam marë propozimet edhe kam mërë prej atyre 3-4 që mi ka propozu kolektivit, njërin prej atyre e kam përzjet për drejtor të shkollave. Në që ofse më pysti gjysmën e drejtorve, a them me plot përgjësi asë që e njofë kushësh. Nuk e di për emri, po kolektivit ka thënë se është i mirë për ta u theqë. Disa ka edhe antarë të partive politike që është aliansës, këtë nuk e mohoj, po ka edhe të BDI-së që kam betë, që ka qenë antari BDI-së edhe është drejtor shkolle, po së duat i përmeni në emra. Ka plot të punësum në arsim që janë punësu edhe janë antarë të BDI-së. Unë basë emisionit mund të përmeni bile gjallin e një funksionari të BDI-së, si qili para 3-4 ditve i dhamë pozicion mësim dënës, sepse ishte i aftë, ishte kompetent, konfident dhe e përzion. Zotri Bejta, përse s'po funksionon Asamblea Komunale, apo në thoni, përse s'po funksionon Asamblea Komunale? Jo, Asamblea Komunale, apo Këshilli i Komunës të Gostivarit funksionon, dhe ka kryetar të këshillit, është doktor Nasir Mustiu, është zgjedhur me 17 vota nga numri përgjithshëm 31, por Taravari nuk është i përgatitur që të respektojnë demokracinë, ende nuk i ka caktuar zyrë kryetarit të zgjedhur në mënyrë demokratike që të punojë në komunë. A ka pas kone në Nevzat Bejtës a i zyrë, i njëti ka që? Ka pas në kone në Nevzat Bejtës zyrë, ka pas në kushte. Ku e ka pas zyrë? Jo, në kabinetin e kryetarit të komunës, jo vetëm ai, po gjithë këshilltarët kanë pasur kushte për të punuar në komunë edhe këshilli komunal ka funksionuar ashtu si që është dashur të funksionoje edhe gjitha vendimet kanë kaluar në këshill edhe gjitha pagesat të gjithve këshilltarve gjatë mandatit tem kanë qenë të paguara. Do me thonë, dy pagesa për këshilltarët nuk është bë, është në borç? Ja,
Po, ja, ti unë nesër po dërgoj dokumentin se... Opinioni, opinioni e din që ti je mashtruës ti madh, del në opinion me të vërtetën e BDI-s, unë që mos të shqetësojsh opinionin dhe qytetarit e Kostivarit, unë ju them qytetarëve që le mos mbërzitën se unë kam punuar 4 vjetë në përpushmëri me ligjin edhe ju të regoni për punët e mija që unë i kam bërë për 4 vjetë e shkuar. Nëse unë kam gabuar ose kam bërë shkeljet e ligjit, mos mi lodhë qytetarët, e procedurën në prekurori dhe unë jam i gatshëm të përgjigjem për punët e mija për para organeve të drejtësisë. Ka tokë ndërtimore që është shitë për 3 euro e gjysë. 8.000 metre katëror, gjyshi shefit të kabinetit e ka marrë për 23-45.000 euro. Ekziston lokali nipit të Nevzatbetës, e ka mbyllë derën e salës palese sportive në Kostivar dhe e shfrytëzon rrymën prej salës sportive dhe pagun tjera 5.000 denar dhe ka plot paregullësit tjera të cilat unë po çdo javë po i tregoj, qytetarët duhet ta dinë. Gjithashtu edhe për mu dikush mbas meje do dalë dhe do të tregoj, prandaj e bëj, dhe për çdo funksionar i cili e ka pozicionin, drejtor, ose çfarë do qofë pozite, nesër të jeti vetëdijshëm se dikush do del edhe do ja tregon të gjitha paregullësit që i ka bërë. Do me thonë, nuk e kam personali, e kam që institucioni, komuna, e ka për obligim të informon qytetarët ku janë harxhuar parat që kanë erë prej tatimeve të tyre. Zotri Bejta? Po, mirë që... Lokali nipit, toka, të ja, djeri, ai lokal, ai lokal, nuk është ai lokal nuk është i nipit, ai lokal ka tjenur, hyrja nuk është e blokuar, ajo është e hapur, vetëm ajo ka funksionuar edhe ma heret, ai cili e ka pasur ma heret, ja ka dhanun nipit që e kam nga një mbes, edhe ai ka investuar mbi 30.000 euro, dhe është bërë me gjitha procedura ligjore, dhe nëse është bërë shkelja, ai është kryetar, le ta largone. Pse s'u ne largone? Ai edhe sot e kësaj dite punon. Sa i takon shitjes së pronës publike në suazën e komunës së Kostivarit, ka procedurë ligjore, ajo procedurë bëhet në mënyrë elektronike. Dhe kryetari i komunës dhe administrata nuk e din se kush e merr pronën, por ka kriteriume. Ai i cili e merr në mënyrë elektronike, askush nuk e din se kush do ta marrë. Na e marrim vesh, mbasi ajo fitohet, ajo bëhet në bashkëpunim me Ministrinë e Transportit. Dhe ai që e merë ka për obligim që të investone për atë që ai e ka bletu në tokën dhe prandaj jo vetë maj, po dhe shumë tjerë kanë marrë në tokën, tokën publike në komunën Kostivarit dhe kanë ndërtuar objekte afariste që kushtojnë me miliona euro dhe kanë paguar tatimet e komunalijës që kanë shkuar në të mirën e qytetarëve të Kostivarit dhe këto biznismen të cilët kanë bler tokën dhe kanë bërë investime, janë shumë të nderuar dhe të respektuar në qytetin e Kostivarit për shkak se me blerjen e kësaj tokës dhe investimet që i kanë bërë shumë biznesmen dhe qytetar të qytetit dhe jashtë qytetit e Kostivarit filloi të lulëzojë ekonomia në qytetin e Kostivarit. Por ky shkreti nuk ka bërë asgjë. Edhe ashtu më thanë qytetar, mos se nga se aq din edhe nuk din, ti ke qenë profesori ti po nuk e ke mësuar mirë. Edhe unë thunë japë mente mija se si ai duhet të menagjone me komunën, vetëm një gjë duhet të dinë të ravari, se komuna nuk është spital për t'i shëruar njerëzit. Është institucion publik për t'ju shërbyer qytetarve. Ka sferën e arsimit, ka ndërmarjen publike për menagjim e mbetjet komunale edhe ujësielsin, ka zjarfikset edhe ka dhe ndërmarjet tjera. Prandaj e lusë, Taravarin, ashtu si që më thonë qytetarët, puno, mos u merë me mu. Unë kam bërë punë në të mirën e qytetarëve të Kostivarit dhe na e kemi ndryshuar Kostivarit. Dhe shtash duhet të ma uron fitore. Po ta këmë thonë, bre, se u bonim, ta këmë thonë. A uroj publikisht. Uroj publikisht. Po ta këmë uruar. Më interesën ditë, para se të talo dhe zëtim Bejta, kitë kjo që përmeni, përbën dosje të cilën i keni dërgu prokuroris, apo përbëjmë zhurmë në televizion? Qytetarët duhet të dinë të vërtetën që farë ka ndodhë. Qytetarët, jo të Kostivarit, po shqiptarët e Macedonisë, sepse zotri Zaev në
emitimin e bombave, e kurse u BDI. Më thënë, unë se kam komplet dosjen e BDI, çfarë ka ndodhë, po botërisht, çdo qytetari Gostivarit, çdo banori Maqedonisë, çdo qytetari Maqedonisë e din se ka pas keq përdorime, unë nuk po përmendi emra. Unë konkretisht ndalim në Gostivar, aty ku kam materiale tash, dhe çdo javë, do nxjerrim gjëra të cilët janë bërë jo ligjërisht. Prokuroria e ka, ajo është punë e prokurorisë të procesuonat. Ne normalisht tash na vjen revizioni në prill ose maj, komplet materialet do i dërgojmë në prokurori, pasnej ato e bëjmë punën e vetë. Unë nuk jam prokuror as zyrtar për. Jo, po atë po them tani për tani jemi. Unë nxjerrim materialet të cilat qytetarët më bëjnë publike. Publike. Ato që dalin me dyshimin se mund të ketë diçka apo nuk ketë. Bile ato do të qëndrojnë edhe në web faqen e komunës. Dhe çdo kush që don të shef, mund të shef çfarë ka ndodhur. Shifni, Gostivari është shkolla e vetme në Maqedoni ku ka profesorë të angazhuar për Facebook. A ishte vërtet kështu zoti Bejta se më duhet më pyet të pyet. Se e kompa atë kontrat, ka qenë në media, më ka dok. Jo, nuk ka, nuk ka. Jo, sinqerisht, po ka pas profesor Facebookut në Gostivar? Po, uan zora un kompa. Jo, mund t'i drejtoj Fatmir. Po, ju dëgjoj. Mund t'i drejtoj drejtorit të shkollës ku ka ndodhur kjo. Po. Dhe na nuk jemi politë të rrim në arhivat e shkollës, por Taravari është një mashtruës shumë i madh dhe nuk e thot vërtetën dhe nuk zgjedh fjalë për të ofenduar edhe qytetarët edhe mu. Ai tregon gjitha dokumentacionet që i kemi lanë në arhivin e komunës dhe ato dokumentacione kanë qenë transparente dhe janë të njoftuar qytetarët dhe nuk kemi bërë asë një shkelje ligjore. Po ajle hape dosjen e vete. Si doktor si u ka marru njerëz me pare, edhe le hape dosjen si minister që për 3 muaj ka paguajtur 10 milion euro kompanisë të VMR-së të Stasho Mjallkovi. Edhe ai në përmjet VMR-së sot është në atë vend ku është. Nuk ka lidhje. Do më thonë, letë nxjere dëshmi për atë, s'ka problem. Letë nxjere, s'ka lidhje. Pa i kemi dokument. S'ka lidhje. Pra ndaj duhet të hapi dosjen tonë dhe të regoj që shka ju ke bëhë qytetarë. Nxjere një dosje, lirisht. Duhet të nxjere. Unë bua nxjere të tujen, edhe ju duhet të dama nxjere një timi lirisht. Asë një dosje nuk nxjerën për mu, nxjerën dokumente që i kam lëmë në komunë. Ka profesor. Që kam punuar. Plot ka profesor. Hajde tu angazhojmë gjimnas këtë eni. Hajde tu angazhojmë gjimnas këtë eni. Mirë, je ullët, je nuk je nivelin e jem, nuk të kam edukuar mirë. Edhe nuk është debat kjo. Ti urdhra ke ardhë në kryet e komunët, urdhra puna, shërbeju qytetarve, bërë ma shumë punë se unë edhe do kjejë respekt. Unë burëm me punët që i kom bërë, se qytetarët e Gostivarit të regojnë respekt shumë të masë ndaj me dhe ti e din. Edhe si parti edhe rrethin e partë të kam fituar, edhe pastaj u lidhe me VMR-on, vetëm e vetëm të vishë në kryet e komunës të Gostivarit. Zoti Taravari, ju tha, do i publikoni ato dokumenta? Po, duhet të publikoni. Do i publikoni, zoti, Bejta dokumente që thoni se kanë shkuar të ndirë në vlerë për 10 milion eurove në konto në zotet Mjallkovë. Po, asë të ndirë nuk ka pasë. Do e publikoni, na do kemi pres ditën e premte me datën 9 të këti muajt edhe do i të regojmë se qka ka bërë për 100 ditë të shkuar Taravari që ka ardhur në kryet të komunës të Gostivarit. Mirë, një falimderi shumë për kohën tuaj, zotri Bejta, se i lamë dhe mesaferet tjerë tu, ju dha mundësim për të patjetë. Që në mundësu që të informojmë drejtë qytetarët. Një falimderi shumë edhe njëherë. Albert, po këthejmë në studio, po flasim për atë që dëgjumë dhe im të ashepe. Gostivari, vogël, thë një uve po, pas ka pasë me gjithat shumë punë për të cilat zhurme në madhe. Jo, për sinqerisht, të kuptani, ju kujtot, Arbenu, të jemi gazetar, javën e parë, në kujtot, kur i pamë atë 21 mësim dhe nësë të larguar nga puna. Keni paracysh, ku vjen për i shkupi këtu e shë, wow, ku vla, java e parë, po larguam për i pune. U sharuat për atë punë, po. Me gjithat, ka shumë inësira në Gostivar, të cilë, në është ta neve këtu nuk i vrejmë për i shkupit, po, kanë rëndësi për njerëzë që në poshtë. Ja është ta debatit politik me Zotit Bejta dhe Taravarit, të kuptomi, së është normal politikës. Ta shumë duhet të dimë shdo detalë si funksionojnë institucionet. Ato duhet t'jenë transparente, në nëse marim vesh diqka, duhet shofëm, a është ajo konform legjit, a së është konform legjit. Ata është, nuk mund të edhe ne si opinion
Me gjithë respektin që e bëjnë kretarët e komunëve, tash në trim aty, edhe të cilën pozje. Besoj se nuk ato janë të obligun, punojnë konform ligjit, ka institucionet që monitorojnë, ka ministri për pushtet lokal, ka inspektorate, jo vetëm për pushtet lokal, për arsim, urbanizem, kështu vërat. Mendoj se ato duhet t'jenë në vëzhgimin e institucioneve qendrore, duke mos e cënu pavarësinë e pushtet lokal, si pushtet lokal duhet të ketë pavarësinë e vete, me që është kjo fjalë në Maqedoni, niveli i decentralizimit është më i ulët, se disa shtete për atë, jo dini atë debate dhe atë luftë që e kishin Shqipëri, ndërmjet pushtetit qendrore dhe tash kryeministri Edi Rama si përfaqësues i pushtetit lokal. Po duhet të them tash, nuk i di unë këto detaje, unë uroj që mos bim këto mos marveshtë në tërmes objekteve politike në kurizin e arsimtarve, profesorve, se bje nivelli arsimit, nëse për një arsimtar ose për një ligjerus metodologia maj mirë për të punësu është antarësia në subjekt politik, ajo reflektojt e kvaliteti arsimit ajë që e, po më temë nuk e zhvillon shoqërinë sistemimin për administratë. Ne kemi problem, shoqëri, kemi pas një levizje shumë më të madhe në periuda ku administrata ka qenë edhe e pakapshme për shqiptarët, për ekonomia ka levizje. Tash, në këto për plasjet individuale nuk duhet. Në tërsa, Leon, për disa fjalin, e qëfëse më falë, Albert, në të ndërtojo, për këshillin e komunës. Më dhenë, raporti është 16-15, raporti krijum për momentin. Para vitit të ri, duhet të votohet bugjeti i komunës e Gostivarit. Edhe imaginoni, duhet të rebalans të bugjetit të bëhet për rrogat e arsimtarve për muaj nëntor të bëhet. Dhe në mbledhjen e parë ne e propozum, këshilltarët tonë e propozum, ajde të votojmë rebalansin është për të mirën e arsimtarve. Dhe u refuzu automatikisht, pa u diskutu. Dhe u sol në gjendje që arsimtarët të mos i marin rrogat, të vënohen rrogat. Dhe pas ne erdhen në moment të fundit, kër ishin liderisht në moment të fundit për ta votu, atere votu. Normalisht që e kryon revolt të arsimtarë dhe ato mësim dëmësit e ato e din kush i bën këto penges. Po duheshte... Një opozita, unë me bo letën, ma të letë punën edhe jetën... Vetëm një sen, do me dhënë, deri 31 mars duheshte bugjeti të votohet në komunë, jo të votohet, të vendoset në rend ditë. Imaginoni, nuk vendoset në rend të ditës bugjeti komunës e festivalit. Unë e pregadita 10-15 ditë para, u adërgova të gjithë këshiltarve, dhe kërkova për kryetarit të këshilit, vendosje në rend të ditë të diskutojnë. Pas një ajo mund të plotësohet, të ngryshohet, të tërhiqet. Më dhe në të adaptojnë që tjetë e pranueshme për të dy palet në këshilin e komunës me propozim të kryetarit gjithë një. Dhe ato nuk e vendosën në rend të ditës. Imaginoni, treshin, se njëshi, dyshi nuk punoheshte, treshin, unë i dërgoj letër që të ketë finansim të përkosh kryetarit të këshilit dhe të atyren këtë. Edhe ajë është i detyrum për 15 ditë, se dojnë të bëdis, ne dojnë ndimojnë procesin të mos vënohen. Imaginoni, prej treshit, deri 18-in kam 15 ditë. Mos e thiren mbledhjen e mos votohet finansimi përkoshëm, veç përbëhet këshilit. 15-in, maksimumi, prej treshit, 18-in, e thiren mbledhjen për 24-in. A fatet maksimalisht për të bloku punën e këshilit. Kjo është skandal par excellence për sëri. Pa mosu diskutu për bugjetin, votohet finansimi për koshë. Se unë e kuptoj, diskutu, 5, 6, 7, 10, 10, 10, nuk morën vesht edhe e votojmë për finansimin e për koshë. 24-in për sëri e vonojnë, zdo gjëtë të bëhet me penges. Tash, bugjetin, e kanë deri 31 mars, në qofë se nuk votohet deri 31 mars, shkohet në zgjedhje për këshiltar, që unë publikishet e, mund se e përshpejtoj e katalizoj. Ato dojë votojnë 25-31, që ta vonojnë sa të munden, por ne në këtë periud kemi paguit borqë, kemi mbledh para, në arkën e komunës kemi plot para. Kur ta votojnë 31, ne dhe njësi me aksionin, tash për tash bëjmë punë të cilet nuk në kushtojnë, ose kushtojnë me finansa se jemi 1/3 e parave që janë arbëzhu në periudën janar-mars të vitit 2017. Me të gjitha këto pengesa që i bënë, mu nuk më qudit në BDI-a, se BDI-a të është kjo klik e BDI-së që ka sundu në Gostivar, po më qudit në LSDM-ja më të shumë. Ato u indukun. Faktikisht, ato funksionin njësoj si VMRO BDI në periudën e kalume. Faktikisht, veç undru binomi
BDI VMRO me BDI LSDM, mënyra e veprimit është njësoj. Natën para mbajtjes së mbledhjes së këshillit, kur u zgjodh kryetari i këshillit zotëri Nasir Musliu, imagjinojnë ministri për polici vinë në festival dhe i thirën partinë turke, Romin, atë, e kanosje në qofë se kalon Arbeni, ju do keni probleme. Së keni bo denoncim të menjët e këshëm gjiru? E kemi thonë. E kemi thonë publikisht. Natë kur ka ndonë, e këshëm shkoj këshëm gjiru. E kemi thonë publikisht, a është korekte kjo, po edhe në fushat, krye ministri direkt të vinë në festival të thotë, ky dhe bëhet këtë, ky dhe bëhet këtë, unë dhe mbes krye minister, mendoj se edhe si mbas rekomandimeve të pribes nuk është korekt. Po ministri policisë përsëri në fushat të vjenë, po vllau i kryetarit të shtabit të LSDM-s, një javë të shëtitet në festival, Novica Zeçevici, dhe të paraqitet njerëzve, mosni për Arbenin dhe keni pasoja, që është që skandaloze, po... Në kone zgjedhjeve? Zgjedhjeve, një javë para, do me thënë, në periudhën 29 që nishën zgjedhjet, prej 22-shin dhe 29-shin për dit ka qarkullu në festival me kanosi me kërstime, dhe në fund janë qudit, ishte e pamunqme si na fitoj Taravari në festival. Komplet sistemi shtetëror ka tjeni angazhum, një sende njashme ka ndodhe dhe në stru, po në festival nuk quditem shumë, shumë bukur e tha profesor Rufi Osmani, Bzajevi kret mund të jetë, ok, po në provimin moral dhe etik a i ra. Po në bërna. Shqetsu se, tash, nëse për cilëmi pak me vëmendje dhe polemiken që kishtë zoti Taravari me zotin Bejta, kur ke parasysh, si thush, që dytë një farforme rjedhin edhe nga, si thush, nga brasha e arsimit, a i profesor i shkollës mes, me zoti Taravari, profesor universitar, edhe të bon ato politikat lokale me mësus, me arsimtar, në një kohë që të paktën studion tuaj, zoti Fatmir, disa erë kemi debatur shqetësimin më të madhë shoqënor, shqiptarën Maqedoni është, themi shkatërimi i sistemit arsimor, filor dhe të mesëm. Une nuk e di ku na qënë kjo. Dhe politika në përqajtë. Se gjdo gjatë tjetër, politika, po dhe debatit ty në ishte një thjesht një debatu se disa akuza aqururale do kësha thonë sa që te i kalon, ndoshta, ose këthemi të ajo që i thash më herë, zoti Taravari, në politika shumë tim ta që nuk e di ku na qënë kjo. Do të delë shumë shpejt, duket edhe hulumtimi bankët botnore për për nivelin e arsimit të 12 vjeqarëve dhe 13 vjeqarëve në Maqedoni, ku është e specifikume edhe të shqiptartë edhe të Maqedon, numri i analfabetëve funksional të paralelis Shqipe do të natmeron se si do t'jene rezultatet. Në raport me Maqedon, mos plasë në raport me rajonin ose për synimin që kemi në bashkimin evropian asë që diskutohet. Dhe nëse vetëm një pakt minimal mendojone që duhet të kishë egzistu qoftë me zotit Taravari, zotit Bejta, Pararenësit, Osmani e tjere, do kishë qenë mërësimin, të pak të mërësimin filon. Aty të ishte një korekcije profesionalizmit, e kuptojnë, kur janë dy drejtor të për afert, dhe jëmë shumë dakor që të punësohet, do thotë, të mërojë drejtori i kryetari cilës parti, është shumë normal e shumë korekte. Mirë, po të pak të në të ketë një seleksionim të arsimtar dhe mos të paguin qmim arsimtar, sepse Në të gjitha shkollat në qytet, kam shku vetë personalisht, në këshirë, në më thonë propozoni 2-3-4 emë. Prej atyre 3-4 emërave i kam përzgjedhë. Në përfshatra, kam kërku anket të bëhet në shkollet të përzgjedhët. Më besoni mbi gjysmën e drejtorve, se prandaj edhe mbajnë zgjedhjet që të ndryshojnë drejtoret, të imponohet një politikë e re. Unë nuk i njofë, nuk e di kush janë. Arsimtarët, mësim dhënësit aty kanë qenë kompakte dhe kanë përzgjedhë ky person dhe ishte ideal. Bile e egzistojnë 2-3 fshatra ku janë antarë të BDI, votues të BDI, në fushat kanë qenë BDI, po thoshin se është e mirë, konkretisht punohet për një zonë, zdo të përmendi, thosh letë zgjidhet, letë mbetet, letë mbetet. U ndryshu po person që ka qenë aktivisti BDI, po s'prish pun kjo, leta përmisojmë të mundohemi, sa do mundemi ta depolitizojmë. Unë, larka saj, nuk them se e kom depolitizu, por do pretendoj sa të mundem të bëj një hap të parë në drejtim të depolitizimit. A kom drejtorat të cilët i kam emru partijak? Po. Disa janë partijak. Por jo me shdo kusht. Po, edhe në shkollat mesme, me gjithat. Në shkollat, qimri, në 2-3... Të lutem, një prej atyre propozimeve ka qenë për shembull antari zonje, cila është antare forumit të gruas të Aliansës për Shqiptarët.
Për shembull në Ismail Kemali shkollë. Zonja punon mbi 20 vjet në shkollë. Traditë familjare për arsim. Edhe një prej tre kandidatëve ka qenë ajo, atë kemi emëruar. Edhe mendoj se është njëra prej drejtoreshave më të suksesshme në komunën e Gostivarit. Do pretendoj përsëri në të ardhmen, ku të shoh se ka gabim, pa marrë parasysh cilës partie, do ta largoj. Albert, nëse mund një. Do realisht këtë punën e drejtore, drejtorët janë menaxher, japin një kakje mundet dinamikës në shkollë, po edhe kualitetit, po pa niveli i politizimit kur bien në nivelin e arsimtarëve, për të është mëkat. Skandal. Tash ne kemi pas arsimtar nish sistem, edhe ato e kanë pranuar atë obligim se duhet të jenë arsimtar kualitativ edhe tinë debat. Tinë a është prezente? Jo se s'ka qenë prezente. Dy segmente shoqënore, Alberto, shumë interesant, sidomos këtu tek ne në Maqedoni koketohet prej shumë partive ose prej gjitha partive me arsimtarët edhe me elementin fetar. S'është vetëm Maqedonia dhe në Kosovë është e njëjti san? Me sistemin e Kosovës po përpara elementet me këto dy elemente dhe ndoshta elementi vetar kanë nuk duhet ta çeli atëm po po mund ta folim koketohet nga shumica e partive politike para zgjedhjeve gjatë zgjedhjeve të tjera. Ama jo, kjo nuk është ndonjë dukuri e re. Kjo dukuri ka qenë prezente bile edhe në fillim të viteve 90-ta ku kanë tentuar të kyçin arsimtarët që ato të reflektojnë atë në punën e vetë. Unë du të më është më katë. Një reshtë, ndështë të të kjo tryeza e partive politike që u inicuan mërë, vetëm një pak të këshin arritë të sistemi arsimor. Plasë sistemi arsimor fillor dhe i mesë, mos shkojnë më të tje, këto partit këshin kry misionin e vetë. Fatir, kështë të shërë një sen të ja publikisht të falemnderohem, të gjithë ish kryetarët e komunave të Gostivarit, më të prej 90-tave që janë zgjedhë, deri më sot, me përjashtim të zotri Betis, pare, do më thëmë, PPD-s, Zotri Rufi Osmani, Qemeri Regjepi, PPD-shës, Zotri Osmani, të gjithë janë afru, kanë ertë në zyrë, ma kanë uru, dhe më kanë thëmë, qëndërëm dispozicion. Qfar do qofë që të mendojsh, se na duhet, dhe ju duhet, për të konsultu, për dënë, eventualisht, diçka prej përvojave të tyre të ndajnë me mu, kanë qenë të gatshëm dhe sot e kësaj dite po qëndërëm të gatshëm. Që për vete e konsiderojë si një pasurit të madhe për t'i pas si këshiltartë e papages, ato e bëjnë atë në mënyrë vullnetare, për t'i ndajtë përvojat e tyre me mu dhe për të më tregu si të veprojë në mënyrë më të mirë. Dhe këtë e konsiderojë si një pasurit dhe mendojë në të ardhmen kjo duhet të funksionon kjo tryes, po edhe zotri Bejtën unë mendojë se edhe aj duhet në të ardhmen tash është emocional përdorën e fjalë të ullëta, po më tutje mendojë se edhe aj duhet të jetë pjesë e kësaj tryese. Pa marë parasysh të gjitha dopsit, mangësit, kredje me njerës, mendoj se edhe ai duhet të jetë pjesë e asaj tryeze dhe të mbetet si një tradit në të ardhmen, kryetarët e komunave të jenë si njerës të cilët do i afrojnë kryetarit të ardhshëm për të dhënë këshillat me ato përvoja që i kanë. Dy minuta para përfundim të emisioni, kom dy pyte që njën e kom me B për me parashtu, para me ndonë, më thotë Tigri Babës a punon në komunë enda apo jo? Po, vazhdojnë të punon. Parë me bje, ka me bo këtë për amon, zaman pëte, kryetarë. Vajzdojnë të punon, është me komunë të Gostivarit, asë është ngruca, asë është sprek, vajzdojnë të punon, atë punë që e ka bo, vajzdojnë të punon. Vajzdojnë të punon. Dhe pytja dytë është shikuar nga perspektiva, kjo ishte mahire, se këmë kapë, diri sa bisetonit ju, a me doni që kandidimi zotisirë në strumë, ishte gabim i partis? Jo, me ndojë se une, Zijadini, vendosëm bashkë të dalim të kandidimi. Më thonë, a ju habit bile kur... Jo, fituat a i fitaj, a i humbi. E di, mund se tash kur e analizoj, mund se më mira e të jetë deputet, më i fryqëm dhe jetë për partin, se sa të ishte kryetar komune, edhe pse ne pretendonim të fitojmë atje, të jem i sinqert, ne deshëm të fitojmë edhe atje. Por ja që aparati shtetëror ishte më i fuqishëm se ne në struk, pasi që përqindja e Maqedonas dhe Shqiptarve shumë më i prapër. Edhe zotri Bejta, tash unë zdu t'i krasoj qytetarët, edhe njerëzit që kam votu, po 8-2 është prapërsisht Maqedonas që kam votu për zotri Bejtën edhe për mu, që zdu t'i bëjtë të krasime, se të gjithë janë votues në komunën e Gostivarit. Pa i ka marë, a i thotë vëmëro, për bi gjysmën e votave të vëmëro, se edhe komplet lësë dhe mënë komplet, 90% të lësë dhe mësë i ka marë zotri Bejtën. Disa mënyrat të ndryshme, unë për fatë keqë edhe pse kisha një rejting relativisht të mire edhe të populata Maqedoni, po vetëm 20%, 25%, asë 1/4 në një qejre, ku në votave të populatës Maqedoni nuk e kam marrë. Parës të mbyllëm,
Ok, që fund e parë se është një inercion i zgjedhjeve lokale, unë pra thash edhe në fillim, nuk është dashtë të ne dramatizohet që është i zgjedhjeve lokale në atë nivel, po thash ishin edhe rethanat, ishin edhe strategjit partijake që solën dhe ajo të rritet niveli i tensioneve. Gustivari ka një tradit të paqshme, të politikë bërjes, kemi pas me një fasë, jo, e pa, më po e kishim. E pa, më pa. Ja, deri të ardhme. Ja, s'ka lidhje, s'ka lidhje. S'ka lidhje. Gjithë daloni nga komunat tjera, po të se. Jo, s'pa këti këtë edhe komunikojnë. Ne kemi komuna ku edhe nuk komunikojnë. Edhe e në uru në falë, e ka uru. Pak ju ka uru pas fitores, apo jo? Gustivari e ka një... Ai para zgjedhjeve më tha, vinë zyre të urojnë në qëfë se fiton, as zyre ka erda, s'ka uru. Që ere e parë, është mundë që dikun të ka urun dhe një televizion në sekundë të gjithë. Jo, të temë që është mëse nevojshme që ajo tradit në Gustivarë të vazhdoj. Realisht, skena politike në Gustivarë është e paqme në interes qytetarëve. Se rritja e tensione në ndërmjet subjekteve politike nuk shkon në përfitim qytetarëve. Rritja e kontrolit të opozitës me opozitën, po, është në përfitim qytetarëve, pa tensioneve jo. Ne kemi kalu një fasë kur kanë qenë tensione, ta që të mdhaja, sa që shushtëria po jo funksionale. Po prapë dhe të këthejmë të arsimtarët. Uroj që edhe nëse ka mundësi edhe instrumente, mekanizma, cilat do të asigurojnë mbijetesën e atyre që janë të mirë, atyre që shpërndajnë arsim të mirë, ta impononi me qëllim që realisht duhet të përmisohet. Shifë, ne edhe në sektorin privat në arsim nuk kemi konkurencë. Ne nuk kemi shtytës për konkurencën në arsim, a me dojë se ka... 70% të mësimdhënësve që kanë qenë me kontrata kanë betë të njëtë. Arben, do shta Fatmir organizon dhe një emision tjetër të kalojnë disa mujë, sepse ishmi të hendike punë, me qenë se është shumë shkurt, zoti Taravari. Kemi pas shumë lajme, dhe ju dhe ne edhim pengesa për kuvan komunal, është dëgjetë, është shtyrje krizi, ka shumë shande që ka ndohë. Pa jo pjesë demokracisë, shumë kohë e shkurt për të avlerësu punën e zoti Taravari. Thëmë gjithë një, nëse nuk duham të jemi tendencios, po. Dhe besoj që do organizojështi ndo një mision tjetër pas disa mujve që do kemi gjana konkrete për cilën dhe mund të kërkojmë ndoshta edhe logari, sepse që është e vërteta këtu në Maqedoni fenomeni i mjekve në politikë, është si askun mësherët. Mora sa për humor, një dhanë për fshatin Qegran, dikun të kishte 30 mjekë, kom një informacion që 28 prej tyre mire në politikë. Edhe ata 2 që nuk merën, thani në Gjermani. Jo në Gjermani. Edhe ata prej niveleve ma të tëmta, dhe i niveleve ma... Në rajonin e ju në Qegran. Mirë, zëti Taravari, fanëndiri shumë. Ka kohë që jemi dëgju për të pa në emision sepse. Keni, e tha Arbeni në fillim, keni qenë një reper shumë i madhë në Shkup sa ishe të tu. Na shkuat në Gustivar, mjetë për qytetarë të tuaj e tje besaj, punën dojnë djekim, i kemi thënë publikesh pas 6 mujë dhe zbresim në teren, dhe zbresim bashkë këtër dëvim në komunat. Pas 3 vjetë e gjusë këtë e në Shkup. E po pas 3 vjetë e gjusë dojnë djekim. Arben, fanëndiri shumë, Albert, e qëmoj shumë për tuaj, të ndruar shikus, e mbyllim këtu përson të Klik Plus, ne esër jeni me kolegun ton, tanë jeni me lajmet. Mirë beqë, fanëndiri.